Gama e medikamenteve të rimbursuara është shumë e vogël, ndërsa nuk ka garanci për cilësinë dhe sigurinë e tyre. Kështu shpreh kreu i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta gjatë një takimi me banorët në zonën e Tiranës së Re. Meta u premtoi atyre se pas fitores së zgjedhjeve, LSI do të mundsojë më shumë medikamente dhe shërbim shëndetësor falas për të moshuarit. Ne jemi të angazhuar që shërbimi shëndetësor për moshën e tretë të jetë krejtësisht pa pagesë dhe së dyti që të bëhet rimbursim i plot i të gjitha medikamenteve që janë të nevojshme për shëndetin e çdo individi të moshës së tretë. Dhe njëkohësisht duke garantuar edhe kontrollin dhe cilësinë e këtyre medikamenteve. Po ashtu Meta u shpreh se aktualisht pensionistët nuk mund të marrin ilaçe pasi kostoja e tyre është e lartë.